ku ka qenë me shumicë muslimane, nuk ka pasur diskriminime të tilla. Dhe ne kemi hasur këtu në disa qytete, në disa komuna të ndryshme, vende rurale dhe vende, si me thonë, në qendra. Tani kemi pasur 4 raste të freskëta. Kemi pasur një rast në shkollën Sami Frashëri, pastaj kemi pasur një rast në shkollën Ahmet Gashi, gjimnazi në Prishtinë, që është një gjimnaz Ahmet Gashi afër gjimnazit Sami Frashëri. Kemi pasur një rast në shkollën Iliria në Prishtinë dhe një rast në gjimnazin Ulpiana në Lipjan. Në rastin Iliri, në shkollën Iliria, shkolla fillore Iliria, kemi intervenuar dhe kemi parë që vajza është rikthyer në shkollë, por kemi ndëgjuar këtë ditë që kujdesarja, disa arsimtarë janë duke krijuar bullizëm dhe duke nënçmuar vajzën në klasë në sy të gjithë nxënësve. Në që forma nënçmohet ajo? Se kush jeti me mbajt shamin, kjo nuk është traditë e jona, duke nënçmuar shamin, duke nënçmuar se ti kjo nuk është mentaliteti ynë. Gjithë ato urrëtie që ato arsimtarë dhe kujdestarja që e ka, mundohen që ta shfaqin përballë gjithë nxënësve të klasës ndaj vajzës në këtë rast që është mbuluar. Derisa vajza në sy të gjithë bashkëmoshatarëve të saj ka filluar të çaj, saqë ne shohim se tashmë ajo ka humbur disponimin edhe për mësim, sepse është krijuar është iniciuar një bullizëm prej vetë stafit shkollës. Dhe ne do të ndërmarrim këtë rast në mënyrë që të miremi me gjithë ata që i kanë kontribuar bullizmit kësaj vajzës. Kushtetuta garanton drejtën e shkollimit për çdo kë, edhe për vajzat edhe për meshkujt, prandaj ne do të bëjmë çmos që përveç t'ju garantohet edhe praktikisht, edhe të mos ketë askush të drejtë ta privoj vajzat as djem prej shkollave për shkak besimit tyre apo praktikimit besimit tyre, saqë përveç kësaj ne do të ndërmarrim edhe në aspektin ligjor ndaj gjithë atyre që mbjellin bullizëm apo edhe i përjashtojnë vajzat për shkak të bartjes së shamisë. Por cilat janë hapat konkret që do duhej të merreshin që të mos ketë diskriminime të tilla as bullizëm ashtu siç ju e përmendët? Rasti konkret i pari dhe i vetmi është që Ministria e Arsimit duhet ta shfuqizojë sa më parë këtë ndalesë famkeqe, këtë padrejtësi, këtë ndalesë antikushtetuese. Prandaj është një turp për shoqërinë shqiptare që të ndalohet vajza, të privohet prej shkollimit, për shkak se ajo bart një shami, thuaj se komuniteti musliman është 1% në këtë shoqëri, apo thuaj se shamia është një risi që kur shqiptarët nuk e kanë parë një femër duke bartur shami, dhe ne kemi shumë shembuj të vendeve fuqishme demokratike, që kjo temë lere që nuk diskutohet, mirë po është aq shumë e pasur shkollat me këto dukuri, saqë ne jemi të lumtur që i shohim në për shumë shkolla fillore të mesme, sidomos në Amerikë, kur isha edhe vetë